kush është shpëtimi? Ja, e ju helledhine amanu, tu bujlë Allahi të u betën nësuhra. Pasha Zodin, nuk ka gjë më të mbëllë, nuk ka mjaltë më të bukur, se sa kur njeriu lexon Kur'anin famlar. Ja ju alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ju që keni besu, pendohuni tek Zoti me pendim të sinqertë. Pendimi i sinqertë do të thotë vllahë motër të begatoft i madhi Zot, që me i thon Zotit më fal për kusuret dhe më bë përmisim për jetën. Vjen xhami. Të begatoft i madhi Zot. Kelon dikush merret me tregti, dikush merret ka punë dhe i kalon gjitha vetëm për rizat Allahut. Kjo është thelbi. Nuk e imagjinoni dot vëllezër motra të nderuara. Sa peshohet, sa vlen, sa lavdrohet, sa bekohet një vepër e mirë që bëhet në emrin e Allahut. Nuk është e pa imagjinueshme se sa njeriu bekohet në këtë botë dhe në botën tjetër. Prandaj, pendimi ke Zoti dhe përmisimi është baza asaj që reflekton njeriu gjithmonë. Pse e them këtë? Se të kap pasioni, të kap vesi, siç na ndodh gjithëve. Në qoftë se nuk e ke Kur'anin ta lexosh, në qoftë se nuk e ke shokun e mirë të të këshilloj, në qoftë se ke prindin të të bekoj, në qoftë se nuk gjen asnjë hapësirë për të përmisur, shko vetëm për keq. Ja, e juhalledhine amenu la të tebi u khutuat i shejtan. O ju që keni besu, mos i ndishtë një hapat e shejtanit më ku. E tako sot i rëk, ti mund të rish një vit pa e taku. Që ofsa i s'ka bërë përmisim, që ofsa i s'ka pas element që ta ripërtëri besimin, ti nuk e njefën masiviti. Tu ky ishte po këshu, sepse veprat e këqija, sot mund t'i gjesh me shumicë. Veprat e mira duhet t'i kërkosh. Për këtë arsye të begatoft i madhi Zot. Gjërat që të shtyn ty për të bëj gjërat që kënaqin Zotin janë më të vështira se sa ato për të kënaqë shejtanin. Këto janë kështu fri. Por që këto ta deformojnë ADN-ën dhe qelizën, dhe masiviti i qelizave tuaj funksionojnë më mirë dhe ti nuk je ai që ishe para i viti. Prandaj kjo që themi në xhamia ju alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ju që keni besu, freskohuni me kërkim falje nga Allahu.